Po do ju në salat e politikës, është përfaqësuesja më besnike e shpirtit kombëtar, e unitetit kombëtar, e dinjitetit kombëtar dhe krenarisë kombëtare. Ja pse jemi afruar po do ju. Unë së bashku me këtë grup të madh të rinjshë të rejash, ekspert në fusha të ndryshme, jo për show, por për punë të mëdha të vërteta, për sot dhe për nesër. Së bashku kemi punuar për programin për pushtetin vendor që duaja paraqesim si më poshtë. Ne dimë se problemi më sot është papunësia, veçanërisht papunësia e rinisë. Po do ju do këmgull në projekte që do të qeni vëndet të reja puna. Këshiltarët tanë në gjithë vëndin do të punojnë për krimin e institucioneve dhe njësive, funksionalizimit të cilave do të kryojë së paku 100.000 vëndet të reja puna në 4 vitet e ardhshme. Nga thithja investimeve të huaja dhe nga rritja e kapaciteteve ekonomike të bashkive të reja. Këto bashki do të jenë lojtare të vërteta ekonomika. Në këtë lojë fjeri veç fiton, se fjeri është lojtari fort, me traditën industriale, me kulturën, historinë, tregtinë, shërbimet, edhe me Apollonin. Programi decentralizimit është i përqendruar në tre pika, dhe këto tre pika janë arsimi, shëndetësia dhe rendi. Dhe jo më mirë si një jurist, sa një konstitucionalist dhe një aplikant të drejtës mund ta bëjë mirë sa ky kandidat i bashkisë. Dhe jo më mirë sa numri 34 mund të bëjë revizionin dhe kontrollin pranë këshillave bashkiak, se sa PDU. Për këtë arsye që të gjithëve ju ftoj që të votoni PDU, sidomos në këtë qytet. Përshëndetje edhe njerëz gjithëve. Faleminderit. Ftoj kolegen time pjesëmarrëse dhe artuese të këtij programi, Alda Sanaj, e cila është bie juaj. Po do ju sot na mblodhi në emër të një ideali të një, sa qytetar aq dhe patriotik, për të angazhuar për çështjen tonë të përbashkët. Po do ju është partia e emocionit kombëtar, e krenarisë, e të parëve tan çam. Ne sot jemi partia e parë që kemi një program kombëtar për pushtetin lokal. Aq i detajuar është ky program sa kemi përfshir një pjesë të propozimeve tona për farmacitë, për cilësinë e barnave, për shërbimin social dhe shoqëror në Shqipëri. Për sa i përket barnave, si një nga problemet thelbësore që na kap të gjithëve, ne si PDU kemi kërkuar kontrole të shpeshta të cilësisë së barnave që hyjnë në Shqipëri, përmirësimin e shërbimit të urgjencës në të gjitha spitalet rajonare në të gjithë sektorët, mbështetje dhe fuqizim të sistemit të ndihmës në shpejtë mjekësore në periudhën e turizmit. Dhe së fundmi, gjithë bota nëpërmjet njësive bashkiake i ofron të moshuarve, atyre që kanë pa mundësi të përreshme lëvizjeje, shërbim në shtëpi, ndaj ne si PDU, kërkimin e ofrimit social në shtëpi. Ne, të gjithë të bashkuar, do jemi një forcë e madhe. Ne jemi e vetmja parti politike që në këtë zgjedhje hyjmë me një program propozimesh reale të orientuar në problematikat që ju shqetësojnë çdo ditë. Programi ju prek sektorët jetik të zhvillimit të qytetit, ekonominë, drejtsinë e munguar, turizmin, trashëgiminë kulturore, bujqësinë dhe zhvillimin industrial. Ne ju servirim përpara jush listën e këshilltarëve me njerëz të cilët, për të cilët halli tyre është halli juaj, është halli tyre, që kanë derën e hapur 24 orë çdo ditë për çdo qytetar, njerëz që nuk njohin nëse është ditë apo natë, dimër apo verë, por janë përkraj jush në çdo arritje dhe vështirësi. Dhe shembulli më i mirë për këtë është në sallë, është deputeti Omer Mamo. Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet, që nga dita e krimit të saj ka patur një trajektore në rritje. Në zgjedhjet e 21 qershorit ne kemi një synim edhe më të madh. Të dyfishojmë votat tona, të dyfishojmë përfaqësimin tonë në këshillat bashkiake. Prandaj nga kjo foltore, ju bëj thirrje të gjithëve qytetarëve të bashkisë së madhe të Fierit, që në 21 qershor të votojmë kandidatët për këshill bashkiak, Partisë Drejtësi, Integrim dhe Unitet, të votojmë numrin 34, të votojmë zotin Armando Subashi, kjo është rruga e duhur. Votoni numrin 34, votoni Partinë Drejtësi, Integrim dhe Unitet, rovë qamëria, rovë Shqipëria. Të ndëruar bashkëpatrotët e mi qamë të qytetit Fierit, të ndëruar qytetarë të Fierit, unë ndjehem sot i entuziazmuar nga prania juaj këtu, nga forca që ju na jepni, nga vllai Omer Mamo që së bashku me ju, së bashku me gjithë këshilltarët e partisë për drejtësi, integrim dhe unitet,
E kanë bërë podiun në Fier, një forcë madhe, një forcë madhe shqiptarësh, që duan gjithë shqiptarët bashkë. Ne jemi këtu, jo thjesht dhe vetëm për t'i dhënë zë komunitetit të shqiptarëve në Fier, po jemi për t'i dhënë zë çdo fieraku i cili mendon si ne, është si ne dhe dignitetin kombëtar, patriotizmin, besimin Zot e ka gjën më të shenjtë dhe kryesore. Kjo është miqtemi, ajo që ne na bashkon. Kemi arë shpesh në Fier, kemi parë mbështetjen tuaj dhe rritjen tonë çdo ditë. Kam ardhë sot me presidentin e nderit, Zotin Tahir Muhedinin. Jam sot me Omer Mamën. Jam sot me shumë djemë dhe vajzat cilët jam bashkuar partisë për drejtësi, integrim dhe unitet. E ne sot jemi një forcë madhe, nga Tropoja, nga Dibra, nga Korça, nga Devolli, dhe në Konispol, aty ku rreh zemër e çdo shqiptari. Është pikërisht ky vokacion kombëtarist që i do gjithë shqiptarët bashkë, pavarësisht se vijnë nga veriu, nga jugu, nga lindja, nga perëndimi, të varfër e të pasur, që ne na bën një parti të madhe kombëtariste të shtrirë në gjithë Shqipërinë. E kam parë këtë gjë, jo vetëm Fier që është zemra e podiumit dhe komunitetit çan, po e kam parë këtë edhe ditët e fundit. E kam parë në Dibër, e kam parë në Devoll, në Berat, kudo, që ne sot na afrohen të gjithë shqiptarët për ta bërë podiumin një parti të madhe. Një parti e cila bashkon të gjithë shqiptarët, sepse ne kemi treguar që dim të mbajmë premtimet tona. Ne dim që të kemi treguar që vokacioni jonë është një vokacion i cili i bën derë gjithë shqiptarit. Miqtë mi, ne jemi ngritur nga një dhimbje e cila buron nga një padrejtësi e madhe historike. Po ne ditëm sot ta bëjmë çështjen çame, çështën e të gjithë shqiptare. Ditëm që t'ja japim çamërisë si plotësim të hartës, si plotësim të hartës identitare të gjithë kombit shqiptar. Prandaj ne jemi të ndjeshëm kudo ku rreh zemra shqiptarit. Jemi të ndjeshëm për çështjen e shqiptarëve në Maqedoni, për vëllezërit tanë Kumanov. Jemi të ndjeshëm për shqiptarët e Mitrovicës, për shqiptarët e Çamërisë, për shqiptarët kudo që i ka dhënë Zoti. Por ne, miqtë e mi, dimë që të sillemi politikisht në çdo aleancë që ne jemi. Ne këtu para jush sot dolën disa tri djemë dhe vajza të investuar jashtë, të cilët dijet e tyre kanë ardhur për të përfaqësuar në një parti të madhe si Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Një parti e cila pranon dhe është e hapur për çdo shqiptar. Është e vetmja forcë politike që ka një program për pushtetin zgjedhor. Ka një program i cili nis nga ajo që ka ne dimtëm dhe bëm më mirë. Ne ju bashkuam reformës administrative, të bindur që kjo është një zgjidhje e mirë për gjithë shqiptarët, të bindur që Shqipëria, një vend i vogël, i coptuar jo vetëm nga padrejtësitë historike, po i coptuar edhe në 340 bashki dhe komuna, nuk mund dot që të zhvillojë, sepse treqëreku i fondeve shkonin pikërisht për të mbajt administratat e barkëmëdhejve të komunave. Ky është vokacioni pse ne i bashkuam për ta bërë Fierin një bashki të madhe. Fierin e fuqishëm që është motori i ekonomisë shqiptare direkt mas kryeqytetit të saj. E pra, bashkia e Fierit nuk mund të ishte dot bashki thjesht dhe vetëm urbane e bashkisë të vogël të Fierit. Por ajo duhet ishte një zonë e madhe ekonomike që të përfshinte të gjithë komunat një zhvillim shumë të madh, jo vetëm urbanistik, por një zhvillim ekonomik të qëndrueshëm. Vetëm një bashki e madhe si kjo e Fierit mund të unifikoj, mund të bëj bashk, mund të projektoj bujqësinë me turizmin, historinë me kulturën, me trashëgimin kulturore të një bashkie të madhe të fuqishme siç është bashkia e Fierit. Dhe miqtë e mi, kishte shumë arsye edhe për qytetarët e Fierit që ne të bëshim pjesë e kësaj reforme. Por padyshim, për të ruajtur edhe vokacionin e partisë sonë, ne nuk mund mungonim dot që bashkia e Konispolit, mos ishte siç duan ta quajnë sot, bashkia e Vorjo e Pirit, por bashkia e shqiptarëve, aty ku e kishte dhënë 100 vjet më parë mbreti Zog
në nën prefekturën e Çamrisë. Dhe ju e shikni çfarë po bëhet aty sot. Por ne nuk mund mungonim dot me votën tonë, edhe për Himarën dhe për çdo bashki shqiptare. Miqtë e mi, unë e di që shumë prej jush nuk e kam pas të letë kuptojnë se çfarë po bëjmë ne sot dhe rrugtimin tonë. Por unë po ju them, miqtë e mi, juve dhe atyre jashtë saj sale që nuk e kanë kuptuar kur po dhe junë. Një parti e cila ngrihet nga një dhimbje kombëtariste nuk mund tjetë kur as parti zare, as parti vasale, por një parti sovrane që din t'i marri vendimet e saj. E pra miqtë e mi, vendimet tona ne i kemi marrë vetëm në bazë të kauzave tona dhe në bazë programit tonë, edhe në bazë të elektoratit tonë, në cilin aleancë ne jemi sot. Dua t'ju pyes, në aleancën na bën krenar për qëndrimi që kanë bajtë për marrëveshjen e ujrave, në aleancën e cila ka pasur një rezolut për çështjen çame, e cila kanë program çështjen çame, çështjen e gjithë shqiptarëve, dhe ky është vendi jonë dhe është vendi i dur. Por për gjithë ata që mendojnë që do ta kenë votën e shqiptarëve Çamrisë siç e kanë pas për 25 vjet mas Berihajt, unë po i them sot, ne kur nuk mund bashkohemi dot me komunistat, por asnjë nuk mund mendoj që e ka partijë PDC Integrim dhe Unitet në gjep si që ka pas për 25 vjet, sepse ne nuk jemi vetëm një komunitet i punës dhe vetëm një komunitet i zgjuar. Kush mund sot më mirë se komuniteti Çam kuptoj që ne kemi qenë, do të mbetemi antikomunist, por s'mund t'jemi kur mbushës për asnjë parti politike shqiptare. E me që këtu ka dikush që heq vetën për djath, unë po i them, në këtë majorans ne po shohim do shpërblimin për përndjekurit politik, çështën e kthimit pronave, çështën e hapjes dosjes që nuk e bën ata cilët marrën një parti dhe e mbajtën me një sekretar partije për 25 vjet. E pra, ne dim të bashkohemi vokacionit kombëtarist. Por gjithsesi, miqtë mi, ju e keni parë çka ka ndodhur ditë të fundit. Me sa duket, rritja e podijus, vokacioni e saj kombëtar, ajo që ne përbashkohen për ditë shqiptar nga të gjitha trevat, nga të gjitha anët, dikujt i dhëmi sytë. Ne e kemi parë me krenari që t'i dhëmi sytë dikujt jashtë Shqipërie, e cila sigurisht për shkak të kompleksit që kanë mbi shqiptarët e Çamrisë, i dhëmi sytë se si Partia për Drejtësi e Integrim dhe Unitet është një forcë e madhe politike e cila jo vetëm do të fitojë bashkitë ku ajo ka vënë kandidatët e saj, por do t'i dyfishoj votat në këto zgjedhje dhe ju do t'a shihni miqtë e mi, siç e shofun me përkrahjen që ju na jepni në këtë sallë. E në qoftë se dikush i dhëmin syt jashtë Shqipërisë, sepse për herë të parë, mas 25 vjetësh, një nënkryetar kuvendi është nga shqiptarët e Çamrisë, unë i them që kanë vënë aty një ndër shqiptarët i cili nuk i ndan shqiptarët në të majtën djathtë nga vinë. Por një shqiptar i cili në habitatin e vet është shqiptar si të gjithë tjerët, me i baba Çam, me i nën Tirance, por edhe me vokacionin e të gjithë shqiptarëve. Më vjen keq për shumë nga ata që mendojnë dhe etiketojnë Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Nuk mund të jetë partia e njerëzve, të cilët trashëgojnë një padrejtësi të madhe historike, të vrarë nga fashistët grek Napoleon Zervës, një parti e cila nuk i bashkohet kauzave për drejtën e njerëzit. Dikush e mendon po di unë kshu gabon, por forcat nacionaliste, forcat naziste i kanë brenda parlamentit tyre dhe nuk kanë asnjë lloj paralele me Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. E dua t'i them sot dikujt nga këtyre analistëve të mençur që mendojnë që mund ta vazhdojnë sfrustimin dhe racizmin mbi shqiptarët e Çamrisë, ka ikur ajo kohë, sepse djemtë e Çamrisë kanë ditë dhe do t'i dalin për Zot çështje Çame dhe çështje së gjithë shqiptarëve kudo ku ata i ka dhënë Zoti. Vetëm njëri që është i verbuar nga suksesi jon edhe nga suksesi i çdo shqiptari mund të shkruaj edhe dhe paralelizma edhe media shqiptare. Unë nuk e di se çfarë qumçi i ka dhënë nëna ati analisti që thotë që Greqia nuk ka marrë territoret, nuk ka marrë që Greqia nuk ka marrë
tokat shqiptare të Çamris, po na paska marë tokat e perandoris osmane. Vetëm një renegat mund flasim me këtë gjuhë, sepse nuk është këtu vëndi. Me gjitha të, unë do t'i tregoj që shqiptare të Çamris, pjesë e trashgjimis i Liro Pelazge, kanë lindur akoma kur për shumë kombe nuk kishe lindur as gjua, as djeli. Ti referohem të kiditit e Strabonit, atere kur ky njëri nuk e di se qarë bënte dhe me qarë gjumë që më kojë, po vetëm me qumë për shqiptarë jo. Këto ne na bëjnë më të forës, mi të mi, për të kuptuar dhe të adin gjithë që partia përdhëtësi integrim dhe unitet është partia e çdo çami, e çdo kosovari, e çdo tropojani, e çdo kuksiani, e çdo lushnjari, e çdo fjeraku, e çdo korçari, e çdo korispolati dhe sarandioti, të cilët mendojnë si ne dhe janë si ne dhe që mendojnë që Shqipëria fillon nga identiteti, nga besimi tek Zoti dhe nga digniteti. Gjithsesi, miqtë e mi, më duhet të komentoj fatkeqësisht dhe zhvillimet e fundit. Partia Përditësi Integrim dhe Unitet, farë forcës dhe mbështetit tuaj, edhe në firë, është sot me 5 mandate deputetësh. Është pikërisht kjo përkatësi që jepte mundësi Partisë Përditësi Integrim dhe Unitet në bazë të kodit zgjedhor për partitë me 2 mandate të kishte numërues për e herë të parë në këto zgjedhje. Ju keni parë një vendim kolegji zgjedhor e çuditshme, 6 votime me gjithë luzën e portokallis së KQZ-s, nuk e kuptuan dot se ku ishte Partia Përditësi Integrim dhe Unitet. 6 votime ndryshme ku komisioneret e PS-s dhe LSI-s thonin që i takon po duhet ta marri nga krau tjetër, e 4 votime tjera, 3 votime tjera që pranonin që ne duhet kemi numërues, po duhet ta marrë nga krau tjetër, dhe 2 votime të lefteris së famshme, e cila mendonte dhe nuk e dinte se ku është Podi Uja. Podi Uja është në shpinë e vet, është këtë sallë, është në çdo vatër shqiptari. E më vjen keq dhe për vendimin e kolegjit zgjedhor, i cili doli në kundërshtim edhe me vendimet të vet kolegjit zgjedhor në vitin 2009. Më vjen shumë keq se si 5 gjykatës, përveç 6 votime dhe 5 orëve që harxhoi KQZ-ja, mas 3 ore gjysë, edhe këta të nderuar zotëri, nuk e gjetën dot se ku ishte vendi i Partisë Përditësi Integrim dhe Unitet. Nuk e gjetën dot sepse 2 forcat e mëdha politike, ata që kanë komanduar dhe kanë administruar procesin zgjedhor gjithmonë me parimin stalinist, populli voton dhe ne numërojmë, nuk e donin praninë e Partisë Përditësi Integrim dhe Unitet jashtë gjithë kritereve ligjore në numërimin e votave. Nuk e donin sepse mendojnë të tjetërsojnë jo vetëm votat e Podijus, po votat e gjithë partive që nuk janë prezente në grupin e numërimit. Unë duat ju them atyre, po në ratë parë dhe gjithë qytetarëve shqiptarë, e imaginoni se çfarë padrejtësie është tu në Shqipëri me sistemin gjyqësor. E imaginoni, miqtë e mi, kur një partie politike me grup parlamentar e cila përfaqësohet dje në kolegj me nën kryetarin në kuvendit të Shqipërisë nuk e gjeti dot drejtën. Imagjinoni se si mund ta gjejë të drejtën në gjykatat tona një qytetar i thjeshtë. E pra, guximi i madh. Unë nuk e di as ky rasti të perifrazoj ambasadorin amerikan i cili tha që këto gjyqtar, një pjesë e mirë kanë vendin burg, kurse një pjesë e mirë duhet dalin nga sistemi gjyqësor. Por unë e di që ky është një vendim haptas antiligjor dhe unë jam këtu jo vetëm për ta denoncuar, por për të garantuar çdo vot të PD-s, çdo vot të çdo partie e cila nuk është e përfaqësuar, sepse ne do të ngrem jo vetëm në 61 bashkinë, por në të gjithë KZZ-t një grup juristësh dhe avokatës të cilët edhe transformimin e një vote do t'i çojmë për ndjekje penale nga 3 deri në 7 vjet. Dhe unë ju jam garant për këtë gjë. Miqtë e mi, unë jam këtu sot për të kërkuar votën për Partinë Përditësi Integrim dhe Unitet. Për numërin 34, një numër cilët ju duhet të jepni fuqi për të bërë që të dihen krenar, jo vetëm shqiptarët e Çamrisë, por çdo qytetar i Thirrit.
Sigurisht që e kam të vështirë për shkak të asaj që ka ndodhur dje dhe për shkak të qëndrimit që ne po mbajmë. Ne kërkojmë garancinë radhëpar nga Partia Socialiste, nga Lëvizja Socialiste për Integrim, të cilët u bën fatkeqësisht pjesë e kësaj maskarade, garanci ligjore për mbrojtjen e votës së Partisë për Drejtësi Integrim dhe Unitet, e me që përflasim për lojalitet, për besnikëri brenda koalicioneve. Në këtë kuptim, unë isha i dyzuar në fjalën time, por unë jam i bindur dhe besoj që shpreh edhe mendimin tuaj. Unë jam i bindur që ne siç kemi respektuar këdo, do të respektojmë edhe ne. Unë jam i bindur që një jurist, të cilët unë e çmoj jashtëzakonisht, e kanë fjalën për kryetarin e arshëm të Bashkisë së Firit, do ta di që ta çmoj votën e PD-s, do ta di që ta çmoj mbështetjen që ne po japim sot, dhe unë po juftoj gjithë ta mbështesim pa rezerva edhe kandidatin e Aleancës për Shqipërinë Europiane. E them këtë gjë miku im Armando, sepse sot, për shkak të asaj që ka ndodhur dje dhe për shkak se ne e duam këtë garanci ligjore, ndoshta apo të ishte njëri tjetër, do ta kisha vështirë që të ta hipja sot këtë mbështetje. Por unë t'njoh shumë mirë dhe jam i bindur që ju duhet ta mbështesni zotin Subashi, sepse ai do të di jo vetëm ta përkthej mbështetjen e PD-s, por tjetë një qytetar i cili do t'i japi zë çështjes së gjithë shqiptarëve dhe në radhë parë të gjithë qytetarëve të Firit. Kjo është arsyeja pse unë kërkoj mbështetjen për zotin Subashi, për një aleat toni, por mbi të gjitha një kandidat të Aleancës për Shqipërinë Europiane, që unë jam i bindur që do të sjellë prosperitet me projektet e tij edhe për qytetin e Firit. Miqtë dhe mi, më duhet dhe i herë tjetër të respektoj një për një gjithë kontributin tuaj, që çdo shqiptar i Çamris, dhe ju garantoj që Shpëtimi Drizi, Omer Mamo, Tahir Modini, Aqif Rakipi, gjithë këshilltarët tanë, gjithë grupi jonë parlamentar, të gjithë ata që ne janë bashkuar Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, do të mbajnë gjallë deri zgjidhjen e saj përfundimtare çështjen çame, po do të mbajnë gjallë vokacionin dhe dignitetin e çdo shqiptari, sepse Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet është një vatër e hapur për çdo shqiptar që kupton që ne nuk mund na respektojnë tjerët në qoftë se ne nuk duam njëri tjetrin dhe në qoftë se ne nuk bashkohemi si zë i vetëm për t'i dhënë dinjitet vetes tonë, historisë sonë. Prandaj miqtë e mi, votoni Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Votoni numrin 34. Do të votoni për familjet tuaja, për pronën, për besimin Zot, për çështjen çame dhe për shqiptarët kudo ku i ka dhënë Zoti. Rrof Çamria, rrof Shqipëria, rrof Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Dhe ju falenderoj për gjithë për krahin që na keni dhënë.